Prokuroria e Tiranës dërgoi për gjykim 4 adoleshent të cilët akuzohen për vrasje në bashkëpunim të 18-vjeçarit Aurelio Dervishi, ngjarje ndodhur më 31 mars të vitit 2024 në orët e mbrëmjes. Sipas organit të akuzës, personat e arrestuar kanë parë duke lëvizur pranë rreth rrotullimit të Shkozës një automjet me të cilin lëviste Iriu Dervishi me miqtë e tij dhe një vajzë, e cila dyshohet se kishte pasur lidhje më parë me një nga bashkëpunëtorët në vrasje, Francis Shehi. Për shkak të xhelozisë e duke menduar se po qeshnin me të, prokuroria thot se 21 vjeçari Francis Shehi i ndoqi nga pas me makinë duke i prerë rrugën në një moment që automjetet ishin paralel në semafor. Në grindje sipër ai ka kërkuar nga shoku i tij, Shahir H, të nxjerrë thikën dhe të qelloj 18 vjeçarin. Ndërsa bashkëpunëtorët e tjerë të dy minoren janë arrahur me grushte me Aurelio Dervishin dhe shokët e tij. Sipas ekspertimit mjekoligjor, rezultoi se Iriu humbi jetën si pasojë e shokut hemoragjik traumatik nga plaga e marrë në kraharor. Nga këqyria e telefonit të vajzës në automjet me Aurelio Dervishin, rezultoi se kishte disa komunikime me Francis Shehin pak përpara se të ndodhte ngjarja.